Rama dhe Bashra për plasën ashpër në kuvend për tendera dhe korrupsionin kreu I PD-s akuzon për herë të pari Lermetën bashkë me Sali Berishën. Analizat tregojnë se elmimi mund të jetë shkaktuar nga bakteri e terokong situata në kruj shkon drejt normalizimit vetëm 4 pacientë në spital. Prokuroria e posaçme antikorrupsion incitimin për Fatmir Mediu, ish-ministri I mbrojtjes akuzohet për shpërdorim të detyrës në bashkëpunim. Qeveria shpronson sarajet e toptanëve në vlerën e 2.5 milion dollarëve, godina do të riezohet duke ruajtur identitetin dhe traditën. Albin Kurti deklaron se nuk ndihet I rrezikuar për jetën, kryeministri I Kosovës ose çështja po hetohet nga organet e sigurisë. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Kryeministri dhe lideri I opozitës shkëmbyen akuza në seancën e sotme parlamentare për tendrat e tërmetit dhe korrupsionin. Lulzim Basha foli për abuzime të mëdha nga e qeveria, ndërsa sulmoi edhe Sali Berishën dhe Ilirmetën, por Rama ju përgjigj duke thënë se Berisha ishte pjesë e llumit Partisë Demokratike. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zgjedhur parlamentin për skicuar rrugën e tij në opozitë, që vërfshin një betejë kundër paraardhësit Sali Berisha, kundër aleatit të 25 prill LSI e kundër kryeministrit Edi Rama. Basha ka heshtur paralele mes tre politikanëve të trekëndshit Bermudës, por sulmi I tij është pritur me ironi nga kryeministri Rama, I cili ka kujtuar të gjitha betejat e humbura zgjedhore. Bëni trekëndshin e Bermudës, edhe qani hallet bashkë të tre nëse I keni të njëjtat. Unë jam tu për të qarë hallet e shqiptarëve. As tuat, as Sali Berishës, as Ilirmetës. A do t'a plotësojnë demokratët ty dëshirën? Na kthesh pas? Ti je I sigurt që jo? Jo, s'kam për të ta plotësuar. Mua do m'kesh përballë, jo Sali Berishën. E kur thua ti që do s'do mua do m'kesh përballë, vallaj, kjo është pastaj çat them unë ty. Dua s'dua, unë ty do të kemë përballë, po unë ty të dua përballë, gjithmonë, ndjera e punë. Unë ty të dua përballë, të kam dashur të dua dhe do të dua, dhe nuk di si të ndihmoj, realisht. Atë pjesë të lumit, Partia Demokratike dhe unë jemi të vendosur të pastrojmë deri në fund. Sa do të subvencionosh ti, oligarkët dhe mediat e kapura për të kundërtën. Ajo pjesa e lumit, të kanë zjerë ty më lëzim. Ti je pjela më e brilantinosur ati lumi. Kështu kujdes. Basha edhe njëherë ka vendosur që në parlament të përmend emrat e bizneseve që sipas tij përfitojnë nga qeveria. Por kryeministri Edi Rama I ka sjellë në vëmendje se me këto deklarata thjesht po u vendos gjoba atyre. Salillari 1.81 miliard lek. Alko Impleksi, nipat e sadria bazit 306.4 milion. Bami 639 milion, Star Teku 567 milion, Geci 907 milion, Manet të CI 1.33 miliard lek, ndërtim montim patos I inceneratorit firit 427.2 milion lek, Alpstari Kullë stadiumit 415 milion lek, Fusha 334 milion lek. Këto janë klientët ku ndan parati. E të marrësh mikrofonin, duke qenë I zgjedhur nga populli, e të rreshtosh emra. Njerëzit që janë punë të tyre. Kjo ndodh vetëm kur vjen gjoba lërzim. Na e kurse këtë kursia shqiptarve, të lutem. Dhe pran njerëzve të lutem. Mos e përsërit më. Mos e përsërit më dhe sa të përvosh se jenë gjëndit rish pran 50 demokratve në të njëtën kohë. Jo më shumë se 50. Kur ti mbledhësh 50 bashkë, jashtë mureve të shupit, Hajde pasaj flasim si rrjet pra njerëz, në të keqen vlajë, se të kam gjatë. Ndërkaq debati për procesin e rindërtimit u shoqërua me të qeshura e humor për shkak të një lapsusi të liderit të opozitës Basha. Bashkia tjetër 30 milion, prap, 30 milion euro, 14 shkolla, 2 milion e 173.000 euro. Këto janë të vërtetat. Burimi, Partia Demokratike, U knaqe, dhe? Jo, jo, ej. Agjencia e prokurimit publik.
Ndërkaq nga parlamenti, kryeministri Edi Rama deklaroi për herë të parë se në rast se vetingu i politikanëve bëhet vetëm për të tërhequr vëmendjen nga kriza e brendshme në PD, socialistët nuk do ta votojnë. Mos ta fillojmë nga plaku, po ta fillojmë nga Iriu. E bëjuni pari vetingun, mos kemi rak. Në qoftë se ne na del që kjo nisëm është shpëtimtare për vendin, patjetër që ne do ta votojmë. Në qoftë se në rezulton që kjo nisëm është një komerdare si ato të fëmijëve që fryhen me gojë për të bërë sikur notojnë në formë peshkaqeni, atëherë ne do themi lulëzim, vazhdo vlla, bëj rolin e peshkaqenit gomës që të mbrohesh nga peshkaqeni i foltorës. Vetingu i politikanëve ishte kryefjala e Partisë Demokratike në seancën e sotme parlamentare, por ndryshe nga herët e tjera, Lulzim Basha u tregua edhe më i ashpër ndaj ish liderit historik të sadiatës Ali Berisha, të cilin e renditi në të njëjtin front me kryeministrin Edi Rama dhe presidentin Ilir Meta. Ne do të lidhemi tani me deputetin e Partisë Demokratike dhe nënkryetarin e Komisionit të Sigurisë Ferdinand Xhaferi. Mirëmbrëma zoti Xhaferi. Mirëmbrëma. Fokus i Partisë Demokratike sot në sallën e parlamentit ishte tek vetingu i politikanëve. A besoni në vullnetin e mazhorancës për finalizimin e kësaj nisme? Unë do të thoja që zoti Basha, krahas vetingut të politikanëve, ka folur për një paketë plot që ka të bëjë me adresimin e problematikave më të nevojshme që ka Shqipëria për të tashmën dhe për të ardhmen e afërt, që ka të bëjë me reformën territoriale, reformën zgjedhore dhe vetingun e politikanëve. Është një gjë e domosdoshme për Shqipërinë dhe ne i qëndrojmë fort kësaj çështje. Do të kishim dëshirë që të ekzekutoj, pra të gjente mbështetje. E kuptoj. Është domosdoshmëri për shqiptarët. E kuptoj. Lideri i opozitës hodhi akuza të forta për korrupsionin në procesin e rindërtimit, por për gati një muaj mbushën gati 2 vjet në fakt nga tërmeti tragjik i nëntorit. Si ka ecur procesi i rindërtimit sipas hyjsh veçanërisht në Durrës? Unë do të thoja që procesi i rindërtimit ka dështuar, sot që u kryua një situatë e acaruar në kuvend, sepse qeveria u vendosë në pozitë të vështirë, sepse unë paraqita, nuk e dinë, jemi të instaluar. Po, ju dëgjojmë. Ndiqem? Po, ju dëgjojmë, zoti Xhaferi. Qikoj. Pra, unë paraqita një video ku kryeministri Rama në 14 orë të vitit 2019 adreson të shqiptarët dhe i thonë të deri në fund të vitit 2020 do marri fund problematika e rindërtimit për fshatin dhe deri në qershor të vitit 2021 do mbyllet krejtësisht problematika e rindërtimit. Ndërsa dje, zëvëndës kryeministri dhe ministri për rindërtimit zoti Ametaj thonë të me krenari që në 20-26 nëndorë, pra 2 vjetë në bas tërmetit, ata do të daj 1050 apartamente të atyre që janë prioritare. Pra, familjet prioritare fillojnë dhe adresojnë në vitin më brapa. Procesi i rindërtimit ishte një proces që i vuri një etiket plus majorancës, që ata janë aq të pavëzitur sa kanë përfituar dhe abuzuar edhe me fatkeqësi. Ishte i qëllimshëm si pas hyjsh procesit, zgjatja e procesit të rindërtimit? Pra ka dominuar vetëm babzia. Ata nuk e zvaritën problemin e shkollave, nga 14 shtuan dhe bën, sepse bota e ndimoj Shqiprin. Bota e ndimoj Shqiprin dhe u dhanë financime. U vërsullën të shkolla. Unë njifem sepse njofë me shumë kompetencë dulsin. Në filim dolem 14 shkollat të dëmtuara. Dhe në tjera të vazhdoj dhe bëjë normalisht mësim. I qua në 29, sepse nga një tender që shpallët banga botërore, për të ndërtuar një shkollë duhet mesatarisht 1 milion dolar, pak më shumë, pak më pak, në tender dhe shpallur nga këta për ndërtimin e shkollave ka shkuar 2.5 miliard lek pa të vëshër. Shkolla Njazi Mastori në Sukës, një shkollë me 3 kate, që ka kushtuar 2.5 miliard pa të vëshër, është një dëshmi e gjallë aty të shikon bashkësi. Nëse ndalemi në të tjera çështje zoti Xhaferi, Lulzim Basha ka arrestuar sot në të njëjtën anë të së keqes Ramën, Metën, por edhe Berishën duke i pagzuar si tregëndçi i Bermudës. Përse ky ashpërsim i tonave sipas jush? Unë do të thoja që ishte një metaforë e përmendur nga zoti Basha për të sqaruar opinionin publik, tregëndçi i Bermudës është një rajon në Atlantikun Verior, ku përgjësishtë në të shkuarën janë zhdukur, kanë humbër avion edhe
edhe anije, dhe kjo e ka bërë misterioze. Përdorimi I metaforës nga Toti Basha, duke e lidhu me tre këndshin e Bermudës, Berishën, Ramën dhe Metën, unë mendoj që I lidh me të vjetrën, pra e vjetra është e shkuara. E vjetra nuk ka të ardhme dhe shqiptarët u mbasin me të vjetrën. Por ndërkohë Berisha ka paralajmëruar mbledhjen e kuvendit kombëtar dhe ka zëra se kjo përpjekje mund të konkretizohet në ditëlindjen e partisë. Besoni se Basha do të arritë të bëjë ballë presionit të ish liderit historik? Nuk bëhet fjalë për presione, unë kam thënë dhe vazhdoj të rithem, ne jemi të keq ardhur për atë që I ka ndodhur zotit Berisha dhe për problematikën që ai ka. Është një lëvizje që ecën krah për krah me interesin personal zotit Berisha. Zotit Berisha mendon që në përballjen që ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është në pozita më komode, qoftë se ka dhe PD-n nga mbrapa, dhe për këtë arsye ka nisur këtë iniciativë. Kuvendi kombëtar I PD-s është mbyllur. Dhe çdo lëvizje tjetër është e mirëpritur 4 vite më mbrapa. Ky do jetë kuvendi I Sali Berishës, nuk është kuvendi I Partisë Demokratike. Mirë, po çfarë qëndrimi keni në lidhje me demokratët që I shkojnë pas Sali Berishës dhe janë gati deri tani më shumë se 13 deputetë të cilët janë shprehur kundër Bashës dhe pro Berishës? Unë mendoj që kjo është një lëvizje emocionale dhe provizore. Partia Demokratike po bën gjën e durë në kohën e durë. Qofse shikojmë me gjithë në kuptimin politik, duket që Zoti Basha është I dobët nga brenda Partisë Demokratike për lëvizjen që ka nisur zoti Berisha, zoti Basha është adresimi I politikës shqiptare çdo ditë. Edhe sot që përmendët me idenë që holli me tre këndshin e Bermudës, po të shikojmë iniciativat për komisionet hetimore, që analizojnë të shkuarën për të vendosur Shqipërinë në bazamentin e dur, dhe iniciativat me amendamentet e kushtetuese, ju e filluat me vetingun politik, reforma territoriale, reforma zgjedhore, projektojnë të tashmë të ardhmen. Pra të gjitha zhvillimet se si duhet bëhet Shqipëria nesër, vijnë nga Partia Demokratike, vijnë nga zoti Basha. Dhe kjo është e rëndësishme. Zoti Xhaferi, faleminderit për këtë lidhje me Skype. Faleminderit ju. Vijoj më tej me të tjera zhvillime. Instituti I Shëndetit Publik ka arritur në përfundimin se vetëm në një pikë të ujësisë të krujës ka rezultuar bakteri heterokok, I cili mendohet se është shkak I helmimit masiv të qytetarëve. Por megjithatë, specialistët thonë se helmimi do të vijojë pasi do të bëhet hetimi do të vijojë pasi do të bëhen edhe analizat e tjera. Instituti I Shëndetit Publik bën me dije se prania e bakterit mund të jetë shkaktuar nga shira të rëmbyeshëm të ditëve të fundit që në kanë sjellë edhe përzierjen e ujrave. Ndërprerja e furnizimit me ujë ka sjellë normalizimin e situatës në Kruj, në spital ndodhen të shtruar vetëm 4 pacientë, ndërkohë që depoja kryesore është dezinfektuar. Pas 5 ditësh, situata e helmimit masiv në Kruj duket se po shkon drejt normalizimit. Gjatë 24 orëve të fundit, numri I personave që janë paraqitur në urgjencë për ndihmë mjekësore ka qenë I pakët. Ka pas dieta dhe me kokën park. Po sot je shtruar? Sot. Çfarë shenje patë sot ti? Vjen edhe pëzime barku. Pa të konsumu shumë ujë? Ja. Nga të erdi? Shëninëve. Aktualisht, si pas autoriteteve, po marrin trajtim 4 pacient. Kanë marrë shërbimin në urgjencë, 2 po marrin akoma shërbimin, një është dërguar. Në total, numri banorve që u paraqitën me shenja helmimi ka qënë mbi 500, 150 prej të cilve fëmijë. Ndërsa pritet të dalin analizat mikrobiologjike nga Instituti I Shëndetit Publik, autoritetet vendore kanë bërë dezinfektimin e depozitës kryesore të ujësjellësit. Kjo për shkak se nga rezultatet paraprake laboratorike rezulton se uji I pishëm ka pasur ngarkesë bakteriale. Ndërkohë banorët prej disa ditësh po vuajnë mungesën e ujit në banesa. Ujit e kena sjell vetë me lekë tonë. Panomi ka zgjafiksje. Ka sjell ujë, po ne s'kemi ditë gjë. Ujë për të pirë, e për ushqime të gjellat, kemi blenë pazar. Po bashkije në përlagje ka sjell botë ujë. Ju keni marrë... Unë s'ka marrë personalisht, se ndoshtë edhe s'ka në nevoj. Ti e bleve ujtina, po të dha bashkija? Jo, më ha mblenë për zote, 2000 lekë. Kjo është era e tretë që banorët e këtij qyteti paraqiten në spital me shenja helmimi. E gjithë situata sipas tyre ka ardhur si rrjedhoje ujësjellësi të ri, të inauguruar në muajin mars të këtij viti. Ndërkohë nga ana tjetër, edhe prokuroria po heton në rastin se çfarë e shkaktoi helmimin e qytetarëve.
Prokuroria posaçme kundër krimit të korrupsionit regjistroi sot procedim penal ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu. Ai do të hetohet për tragjedin e Gërdecit për dy akuzash, përdorim detyre dhe shpërdorim detyre në bashkëpunim me një subjekt ushtarak. Rihapja e çështjes vjen pas tërheqjes së dosjes Gërdeci nga qytata e lartë. Dorëzimi i fashikujve urdhëruan nga qytata e posaçme apelit që vendosi për rihetimin e tragjedisë. Rreth 3600 testime identifikuan 591 qytetar të infektuar me koronavirus gjatë 24 orëve në vendin tonë. Qytetet me numrin më të lartë të infektuarve vijojnë të mbeten Tirana, Durrësi, Berati dhe Fieri. Ministria e Shëndetësisë njofton gjithashtu se janë shënuar 9 humbje jete. Viktimat janë të grup moshave nga 58 në 86 vjeç. Ndërkohë në spitalet COVID po marrin trajtim 160 pacientë, nga të cilët 18 janë në gjendje më të rëndësishme. Këtë të dinte oshë e njoftu janë kandin e radhës, por sasia e energjisë kërkuar ishte më e vogël, kjo pasi në muaj nëntor pritet përmisimi situatës hidrike, pasi parashikohen rreshje me intensitet. Situata hidrike në vend pritet të përmirësohet në ditët në vijim dhe një fakt të tillë e tregon dhe kërkesa më e pakët për energji e furnizuesit të tregut të lirë. Këtë të dinte u zhvillua kandi i radhës për të blerë energji elektrike në tregjet ndërkombëtare. Ajo që bie në syrë se sasia e kërkuar nga FTL-ja ishte vetëm 4.000 megavator, shumë pak se sa herët e tjera kur janë kërkuar edhe 80.000 megavator. Me këtë sasi, OSHE planifikon të mbulojë nevojat për deri në fund të dhjetorit. Edhe Ministria Balluku u tha gjatë seancës plenare se në ditët në vijim, pritet në rreshtje shiu që do të rrisë nivelin e ujit në hidrocentrale. Sot jemi gjithë me sy nga qielli dhe kemi një lajm të mirë që ndoshta në datë 2 fillon shiu dhe presim 135 mm rreshtje. Kaskata në mëngjesin e datës 28, japim të njëjtën datë po shifra të ndryshme. Ka qenë dhe është 268.1 metër. Prurjet janë 30 metra në sekundë dhe kjo është kuota e fjerzës. Ne presim që nga data 2 nëntor, për një javë të japim një frymarrje buxhetit duke mos bler. Shpresojmë që të gjitha provizionet të dalin të sakta. Ky ankan tregoi dhe për një rënje me gati 100 euro për megavator të çmimit të energjisë në tregjet e huaja, në raport me daljen e fundit. Prindrit mirëpresin propozimin për futjen e gjuhës angleze për fëmijët që në klasën e parë, por nga ana tjetër ekspertët e arsimit janë dyshues për realizimin e projektit, pasi sipas tyre mungon infrastruktura dhe mësuesit e specializuar. Mësimi i gjuhës angleze që në klasën e parë është një vendim që është përqafuar nga prindrit. Ata pranojnë se vështërsitë që fëmijët mund të hasin në mësimin e një gjuhë të huaj paralelisht me shqipen minimizohen nga aftësia e të vegjëlve për të mësuar gjëra të reja. Po, mendoj se është një zgjidhje e drejtë, sepse fëmijët të gjithë duhet të mësojnë një gjuhë të re, pavarësisht se mund të jetë shumë herët për të mësuar një gjuhë të re që është në klasë të parë, por mendoj që mund të mësojnë të dyja gjuhët njëkohësisht. Mendoj se është shumë e dobishme. Nga që shikojnë kështu filma që të vegjël ose përdorin celular, kanë mësuar anglisht deri në klasë të parë, kështu që mund ta mësojnë. Pastaj fëmijët spongjerë janë marrin. Nga ana tjetër, ekspertët vlerësojnë se anglishtja në klasën e parë kërkon një studim paraprak për implementimin e saj mbi nivelin e të nxënit të fëmijëve. Ndërsa vënë duke mungesën e infrastrukturës që do t'i ndihmojë të vegjëlit të mësojnë nëpërmjet të shkruarit, figuracioneve dhe audios. Marrësh një vendim të ri do të thotë që të shikosh ecurinë e anglishtes në klasën e tretë dhe më pas. Sa përqind asimilohet nga nxënësit, me dinin time të paktën për rajonet e Tiranës, po edhe më gjerë, imagjino kur themi për Tiranën, për rajonet e tjera do të jetë edhe më pak, nuk jo më shumë si 20% e klasës merr. Faktori i parë është faktori i infrastrukturës. Duke qenë se je në klasën e parë dhe libri është i veçantë kuptimin që ka vetëm figurën dhe është parashikuar që të ketë edhe audio ose edhe video. Mungesa e mësuesve të specializuar në degën e anglishtes është një tjetër shqetësim ku specialistët e arsimit vënë theksin. Në sistemin arsimor në gjithë Shqipëri, tek portali Mësues për Shqipëri, kemi 258 mësues anglishti më pak. Pra në vende vakante. Si pas ekspertëve, trajnimet e mësuesve të anglishtes që japin mësim në klasën e parë nuk janë kryerende, procesi cili duhej përfunduar për para nisjes së vitit shkollor.
Diplomatë e politikanë shqiptare të huaj nderuan sot ushtarët grekë të cilët ranë në jug të vendit gjatë luftës së dytë botërore. Ceremonitë u zhvilluan edhe në Bularat, ndërkohë që Vangel Dule akuzoi prokurorin se po fshehet të vërtetën e vdekjes së Konstantin Kacifës. Festa kombëtare e Greqisë është përkujtuar këtë të premte edhe në Shqipëri. Dhjetra qytetarë grekë u mblodhën në një ceremoni përkujtimore në varrezat e ushtarëve në Kolcyr dhe Bularat. Të pranishëm pranë memorialit të ushtarëve të rënë në Shqipëri gjatë luftës italo-greke, ishin ambasadorja Sofia Filipidu dhe zëvendësministri jashtëm grek Andresa Kasanjotis, si dhe kreu i PBDN-s Vangel Dule. Omazhet u zhvilluan fillimisht në Kolcyr e më pas në Bularat, ku vendosën kurora me lule edhe pranë varrit të ekstremistit minoritar Konstantin Kacifas, i cili vrau veten gjatë përplasjes me armë me forcat Renea. Por për kreun e PBDN-s Vangel Dule, prokuroria nuk po thot të vërtetën lidhur me këtë ngjarje, pasi sipas tij ka devijuar hetimet. Jam shprehu dhe do vazhdoj të shprehem qartësisht. Është vetëm e vërteta ajo që shëron, dhe e vërteta nuk në është treguar. Çdo truk që përdoret, si nga prokuror, nga media, apo ku di unë se kush, nuk ka asnjë fat veç të vërtetës. Nuk kemi precedent tjetër në vendin tonë, ku të kemi një vdekje dhe pas 3 vitesh të mos kemi një raport zyrtar. Çfarë ka ndodhur? Si ka ndodhur dhe përse ka ndodhur. Ceremonia e përditshme e njohur me emrin Festa e Jos organizohet çdo 28 tetor për të përkujtuar ditën kur Greqia kundërshtoi ultimatumin e Italisë për të hyrë pa rezistencë në tokën greke nëpërmjet kufirit shqiptar. Albin Kurti i tha sot se nuk ndihej rrezikuar pavarësisht kërcënimeve që kishte marrë përmes rrjeteve sociale. Kryeministri i Kosovës sqaroi se me këtë çështje tashmë po merren organet e sigurisë. Një ditë pasi u shoqërua me masa shtesë të sigurisë për shkak të kërcënimeve, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se nuk ndihet i rrezikuar. Kreu i qeverisë së Kosovës theksoi se autoritetet përkatëse kanë kryer veprimet e duhura. Nuk ndjehem i rrezikuar, mirë po organet e sigurisë janë mekanizmat të shtetit që i bëjnë vlerësimet kur ngjajnë kërcënime nëpër rrjetet sociale, të cilat unë nuk kam mundësi që t'i ndjek. Fizikisht për mua është e pamundshme të merrem me kërcënimet ndaj fizikut tim. Në orët e vona të sëmërkurës, zëdhënësi i qeverisë përparim Kryeziu njoftoi se kryeministri i Kosovës është kërcënuar dhe se është rritur niveli i sigurisë, por pa dhënë asnjë detaj. Shefi i ekzekutivit u kthye në banesën e tij i shoqëruar nga forcat e njësisë speciale të sigurisë. Policia ende nuk ka reaguar për ngjarjen, ndërsa në mediat vendase raportohet se kërcënimi është bërë në rrjetet sociale, ku është premtuar një shumë prej 35.000 eurosh për kokën e Albin Kurtit. Shtetet e Bashkuara i kanë bërthirje Brukseli të heqë sa më parë pengesat për integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. I dërguari special Gabriel Escobar ka deklaruar se Tirana dhe Shkupi kanë përmbushur të gjitha detyrimet. Euroazin Gabriel Escobar ka përsëritur se administrata Biden mbetet plotësisht e angazhuar për antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Në forumin e sigurisë që po mbahet në Beograd, Escobar deklaroi se duhet të forcohet rezistenca ndaj ndikimit të rusë dhe kinez në prag të Evropës, si dhe të vazhdohet rruga e reformave. Mesazhi më i fuqishëm që mund të jap tani BE-ja është që të caktoj nisjen e bisedimeve për antarësim me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë para fundit të këtij viti. Vonesat në këtë drejtim mund të nxisin dyshime dhe rrezikojnë të shkatrojnë shpresat e një brezi të ri për të ardhmen evropiane. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken dhe përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri, Joseph Borrell, më herët gjatë këtij muaji në një deklaratë të përbashkët theksuan se antarësimi në Bllokun Evropian është rruga e vetme përpara për rajonin. I dërguari i Washingtonit për Ballkanin Perëndimor gjithashtu ka nënvizuar rëndësinë e vazhdimit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Së bashku e kemi bërë të qartë se dialogu është forum në të cilin të dyja palët, si të barabarta, duhet të punojnë për të zgjidhur dallimet e tyre dhe për të normalizuar marrëdhëniet.
në mënyrë ideale përmes një njohje reciproke. Deklarata e diplomatit të lartë vjen përpara një seance që do të mbahet në Kongresin Amerikan mbi angazhimin e administratës Biden në Ballkanin Perëndimor. Qeveria shpronsoi sarajet e toptanëve në vlerën e 2.5 milion dollarëve për t'i hapur rrugë riedhëzimit të ndërtesës historike. Ministria e Kulturës siguroi se projekti do të ruajë identitetin e godinës, ndërkohë që puna do të nisë vitin tjetër. Sarajet e toptanëve, një prej ndërtesave identifikuese të kryeqytetit, kalon në pronësitë të Bashkisë së Tiranës. Kryebashkiaku Velia i bëri të ditur vendimin e shpronësimit me vlerë 2.5 milion dollar që e mban këtë kompleks një muze për të evokuar traditën. Por si do të jetë ardhmja e ndërtesës historike? Ministrja e Kulturës Elva Margariti shprehet për Vizion Plus se projekti i ri jetësimit është në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara. Ashtu siç parashikon dhe ligji, ne fillojmë tashmë ne kemi bërë po themi një projekt vizibiliteti, kemi hedhur idet se çfarë funksionesh mund të ketë, e lidhim me historikun e godinës, ka historikën e një hapësire librit, ja rikthejmë atë, duke pasur parasysh edhe që janë hapësirat për librit, janë hapësirat munguara dhe ka qenë gjithmonë në fokusin e politikave të qeverisë, kështu që ky është një lajm i mirë. Fillojmë më së fundi të ndërthurim ashtu siç duam të bukurën, identiken shqiptare, autenticitetin, pra me hapësirat me funksione të reja për të rinjt, po jo vetëm. Jemi në bashkëbisedime që të mund të kemi edhe fonde të huaja. Gjatë gushtit të këtij viti kjo banesë historike u rrezikua nga një zjarrvënie e cilësuar si e qëllimshme. Ndaj sipas ministres ishte i nevojshëm ky projekt që nuk do të cënoj as pak vlerat e godinës. Është një monument i cili ka vlerat e veta për banesën tiranase, për aristokracinë që përfaqësonte, pra ka vlera jo vetëm arkitekturore, siç thash dhe historike, sepse ka qenë hapësirë e librit. Do ta shikojmë patjetër në detaj me çdo element konstruktiv, estetik, funksional dhe projekti patjetër në qëllimin e vet kryesor ka të ruaj maksimalisht vlerat e godinës. Edhe shumë ekspertë shprehen se ky rikonstruktim është ndërhyrja më e mirë që mund të bëhet për të ruajtur vlerat e vërteta të këtij monumenti kulture. Ekipi i Tiranës në basketbol në poshtë i Partizanit duke shënuar fitoren e tretë radhazi në kampionat, por pavarësisht suksesit, tekniku i Bardhë Bluve tha se priste më shumë nga lojtarët. Kryeqyteti vishet sërisht Bardhë Blu, por këtë herë në basketbol. Tirana ja doli të mposhtë Partizanin dhe në sportin e parketit, pasi triumfoi me rezultatin final 75-59. Në derbin e luajtur në pallatin e sportit Aslan Rusi, diferencat mes dy skuadrave u pan qartë. Don se të kuq dhe nisën mirë, duke fituar setin e parë me rezultatin 17-14, dërsa Bardhë Blu u zgjua në setet e tjera, duke përmbysur gjithçka pa shumë vështirësi. Një duel i dominuar tërësisht nga skuadra Erkant Karaj, që regjistroi fitoren e tretë radhazi në po kaq ndeshje. Tirana Partizani ka qenë, po themi, nga më të zjarri. Sot ishte një lojë, po flas nga ana ime të pak, nga ana jo, po kishte një lojë që ne e pristim. Prizlem më të mirë pavarësisht fitores. Objektivi i radhës titull kampion, kupa, ç'a do të jetë. Ka qenë gjithmonë e do vazhdoj të jetë. Tekniku i kuq Erdal Borova u shfaqi zhgënjur me rezultatin, ndonse e pranoi se Partizani është larg prej çmërive këtë sezon. Problemi i madh i jonë ishte finalizimi i aksioneve, kur ishim 1% mjaft të ulët në gjujtjet nga loja si për 2 pikë ashtu edhe për 3 pikë, gjithashtu dhe humbim më shumë nga gjujtjet e lira. Nuk po them objektiva titull kampion, Partizani luan çdo ndeshje si për të jetë ndeshja finale e kampionatit. Nuk ka rëndësi qëllimi përfundimtar. Në ndeshjet e tjera, Vllaznia u mund 85-99 nga Kamza, ndërsa Teuta ja doli të fitojë me rezultatin final 88-56 përballë Dinamos. Bokseri shqiptar Alban Beqiri nisi me sukses kampionatin botëror që po mbahet në Serbi, ai mposhti në të treja raundet rivalin nga Kenia me peshën 71 kg. Zonja dhe zotrin, kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkëndajemi këtu, miropafshim.